Zoti Daci, Zoti Elezi, faleminderit që jeni drejt për drejt në ABC News. Zoti Daci, dua ta nis me ju fillimisht këtë bisedë. Largimin e Arbër Agalliut nga Partia Demokratike, ju e shikoni si ndarje të tij nga berishizmi apo ndoshta edhe një braktisje të Lulzim Bashës pasi atë braktisi merret edhe Enke Lejda Libeaj? Në fakt ka një absurditet të gjatë për atë se çka ka ndodhur mes demokratëve se tani edhe termi Partia Demokratike duke sërbërë një term i të zgjatur, i kesh përdorë dhe si thua është po humba të rëndësim pak në historike që ka pasur për në shkodë për partit dhe aktualitetit. Nëse vëmre ka dhe gjithë kriza e partit demokratike, sidomos ata që konsideroshin grupimi i Bashës, kanë pasur një problematik thejpsore që për lidhet me kurajen për pasur një komunikim me publiku në të sinë dhe të deputetit edhe për sëruar dhe demokratët që kanë besuar dhe u kanë besuar. Nëse ndjekëm historinë, përthuj se në momentet më delikate dhe në krizët më të madhe që kanë besuar Partia Demokratike, përthuj se të gjithë deputetet cilët të mbështesin njërën palë ose palë tjetër, kishin një mungesë kurajë për të pasur komunikim mediatik, për të marrë pjesë në studiot televizive, për të sqaruar vendimet e tyre, për të sqaruar pozicionet e tyre, dhe mbi gjitha dhe për të sqaruar demokratët në situatë në cilën është kjo krizë tashmë e stërgjatur, e cila për fat keq që nga fillimet e saj dhe tani, si pas këtë vështrimit tim, nuk është krizë parimesh, por është krizë leadershipi dhe ku kemi të bëjmë me krizë leadershipi, sigurisht që kemi të bëjmë me pragmatizëm, me logaritje personale ose grupimesh që të qëllin final kanë privilegjet pushtetin qëtë brënda grupimit politik që kanë aderuar, por në një të ardhme, në një imaginat iluzionare edhe në pushtetin qeverisës i cili për fatë keqë më duke gjithje shumë i lagët për grupimin demokratëse, nuk duat përdor terminologjin demokratike. Prandaj, unë mendoj që është para se të amensojmë ne dhe të lodhemi ne në studio se që ka dashur të thotë deputetin në fjallë, dhe të ishte e më korrekti që vetë deputetin në fjallë të merte pjesë në për studio të lojzive dhe tjep të shpjegimin e ti, si dhe pse jo të paraqitet edhe në zonë ku është zgjedhë dhe të përfaqësuar interesat e demokratëve dhe të shpjegoj se cilat janë objektiva dhe nismet e të armës të ti apo të një grupimi tjetër. Ajo që është për të theksuar është fakti që ashtu si që kam e të sisuar dhe një shkrim timi, kriza e brëndshme e demokratëve, pra duhet të heqë të fjallëshin Partijë Demokratike, në gjana saj thënjës si cili për vete dhe zoti për gjithë, dhe ajo mu që vjen keqë është fakti që demokratët e tjerë, cilët nuk kanë qenë asë njerë pjesë e privilegjeve të qeverisës e Partijë Demokratike apo të imuniteteve të marrë nga mandatet e Partijë Demokratike për mes votës e demokratëve, në këto momente i shofë gjithë njerë më shumë të braktisur dhe në thojza të keshë përën nga të gjitha palet. Kjo është ajo që duhet theksoj, pastaj nuk mendoj që vendimi një deputeti në fjalë, pavarësisht argumentave, nuk mendoj se do të ishte një skup apo dhe një argument madhështor që ne duhet merëmi dhe të analizojmë. Zoti Elezi, për ju, pse Basha sërish nuk e mbajti i premtimin për të nxjerrë kandidat në zgjedhjet e pjesëshme të 4 gushtit në Imar, kur vetë ai tha që do jetë era e fundit që ne nuk do kemi kandidat pas zgjedhjeve të pjesëshme që u zhvilluan në Kukës? Gjithashtu duaj edhe mendimin tuaj, si e shikoni ju largimin e Arbër Agalliut nga Partia Demokratike? Se Basha thotë e zëmban fjallin edhe doktori thotë e zëmban fjallin, kjo është zëmban është bo si normë politikë bërënësit njerit si tjetërit. Që nuk besoj që ka një qudi se Basha nuk manë përmëtimin e vetë. Sepse Basha këtë loj stature politike ka pas për një kohë shumë gjatë në Partinë Demokratike. Unë du të shtoj diçka në lidhe me atë që farë thasë Zoti Daci që nuk është krizë parimes për leadershipi. Në politikë, krizën e leadershipit e sjellë kryesisht mungesa e parimeve në një mjedis. Kështu që krizën e leadershipit sot e ka sjellë shkelja e parimeve themelore të demokracisë në Partinë Demokratike që s'ka ndodhur më herë, ka pas
mos funksionim demokratik, po jo shkelje hapur parimeve, sidomos gjatë periudës nga 2013 dhe në vazhdim. U fillua kjo që me marrën e një vendimi që e kemi përmenë shpesh Zotit Berisha në mënyrë të njëanshme, dhe thyrën çdo rregull të mundshëm deri te vjedhja e votës hapur. Kur vjedhet vota hapur, aty pastaj ka vetëm krizë. Dhe kriza ka ikë, ka lind kriza leadershipi pikërisht për këtë arsye. Sepse një mjedis korruptiv i pamoralshëm, ku në themel ka manipulimin e votës si normë pranuar nga të gjithë, nuk ka se si sjell leadership. Të arsye pse ne nuk kemi leadership në Partinë Demokratike është kjo. Se nuk ka mjedis moral që të vinë leadership. Leadershipi ka kolonë vertebrore, ka shtyllë vertebrore. Nuk mundet një leadership, supozojmë edhe Berisha, edhe Basha, që gjatë gjithë tyre viteve kanë me vjetra herë ndryshën qëndrimet e tyre. Dhe kjo është arsyeja themelore. Po t'i futemi qëndrimit Zotit Agalliu, unë them që Zotit Agalliu në këtë moment është në pozitë shumë të vështirë, mund t'jetë gjithë se cili, sepse kuptosh mas kaq viteve, se do mund t'i kje përdorur edhe nuk e një politikë, nuk e një politikë bërjen, kjo është problem shumë i madhë për një deputet. Dhe qëndrimi i tij tash është një qëndrimi detyrueshëm, tregon që Zotit Agalliu ka një reflektim të vetëm, thotë ora çka kam bërë kaq kohë. Cili ka qenë qëndrimi im për një kohë kaq gjatë. Sepse ajo çfarë Zoti Basha, Zoti Agalliu dhe gjithë tjerët bën brenda Partisë Demokratike, duke menduar se duke marrë një degëzim dhe duke u mbrojtur pas procedurave ligjore, mund marrin drejtimin e Partisë Demokratike në vend vetë është absurditet. Por duhet të jesh totalisht ignorant në politikë, mos kuptosh parimin e shumicës dhe faktin që duhet i bindesh se s'bën parimin e shumicës, se nëse nuk i bindesh degradon gjithmonë më shumë. Por Zoti Daci, se po braktiset Partia Demokratike, por edhe Basha në të njëjtën kohë kur Vula i kaloi Berishës, por edhe kur kemi hyrë tashmë në një vit elektoral për 2025. Të një absurditeti i Partisë Demokratike është fatkesisht sui generis edhe politologët më të mëdhenj në botë duhet më merren që ta studiojnë edhe me siguri që do ketë risim këtë drejtim edhe për departamentet e shkifeve politike të Rusisë edhe vetë mirë europiane ose botërore. Unë mendoj që nuk ka të bëj fakti me braktisje apo jo me braktisje. Dhe më thënë, po të mërëmi pak e shumë me natyrën juridike, tani, e dini si është sot situate juridike Partisë Demokratike, që Vulën nuk e ka Basha, e ka në grupimi i Berishës, dhe kryetari ligjshëm i Partisë Demokratike, i grupimi i Berishës është përsëri Basha, sepse Berisha është zgjedhur pas vendimit në të cilin i ka dhënë të drejtë Vulën në vendim gjykatës. Pra, nëse Partia Demokratike sot si është, nuk bën zgjedhje të reja dhe nuk e dinë si mund bën zgjedhje për situatër aktuale juridike që ka Berisha, firmën për të marrë pjesë zgjedhje Partia Demokratike do të lëshohet nga kryetari i Partisë Demokratike që sot është Luzim Basha. Por Zoti Daci, mendoni se brënda opozitës do arrit krijohet një partiere pa Bashën dhe pa Berishën kryetar, në fakt këtë gjë e ka artikuluar edhe me erët nga Lejda Libeaj? Tani, kur thash unë në shprehen që se cili për vete dhe Zoti për gjithë, ka të bëj edhe me përgjithësi që ka se cili i cili ngrejt disa ide, disa parime, dhe i bind njërëzit që t'i shkojnë mbrapa. Tani, në të dyja grupimet që sot janë në një konflikt dialektiko-juridiko-politik, janë të dyja palët janë demokratë. Dhe të dyja palët kanë djekur palën tjetër me shpresën që do kishin Partinë Demokratike, pra jo për shkuar me një parti të re. Se për shkuar me një parti të re, do dikin nuk do ndishin asë Bashën, asë Agalliu, do ndishin ose Ipsenin që do bëndi një parti të re, Djath ose Albanin. Pra në këtë këndërshtim, persona që kanë djekur Bashën, i cili mund të ketë shumë probleme edhe leadershipi, sila të unë i kritikuar dhe i kam kritikuar, edhe mënyrës e si e konceptuar në leadership në Shqipëri, në fakt, të persona me këtë vendim të aktual, të nuk kanë bëjë gjë tjetër, përveç se kanë trahtuar, nuk është e që thotë i pseni që është njëri trahtuar deputetës i deputetet tjerë,
Po këto duhet të ketë përgjegjësi që kanë tradhtuar njerëzit, cilët i kanë mbajtur me vete me shpresën që ata do të ishin ardhur në Partinë Demokratike. Ja pikërisht duat mendimin e zotit Elezi në këtë moment. Dhe fakti, po. Edhe fakti që ata mund të kryejnë një parti të re, kjo s'është asnjë gjë për të habitur, sepse parti të re kemi 140, mund bëhen 141, por ashtu siç e din shumë mirë pse është edhe më mirë se sa unë, në realitetin politik në të cilën ndodhet Shqipëria, e cila dominohet nga dy partitë vjetra dhe nga tre liderët vjetër të tranzicionit, më thënë për shpothuaj se zero shansi në këto rrethana që janë, që partia e krijuar, qoftë edhe nga idealistët më të mëdhenj të Shqipërisë, të ketë sukses. Dhe kur nuk ka pas sukses, Bamir Topi, i cili ishte në cilësinë e ish presidentit të Republikës, nën kryetari i Partisë Demokratike për një kohë shumë të gjatë, tani çka garancie do kenë që do kenë sukses këta, që në vetvete këto kanë shprehur një problem thelbësor për pasur sukses politik, pra mungesë koherence. Unë jam drejt i gjithë me atë që thot Basha. Dhe ky grupin nuk mund ta braktisë Bashën në moment caktuar nëse këta i kanë besuar gjithmonë. Pra kjo është problemi që kanë me vetvetes ata. Basha ka thënë dy gjëra shumë jemi, për si të identifikon. Zoti Daci, jemi ta mbaroj një sekondë. Pra ka thënë rekurs, që është krejtësisht normale, dhe rekursi është forma më e lartë e pretendimit për të marrë drejtësi. Falë rekurseve janë shkëtuar njerëz nga dënimi me vdekje në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra nuk është e gabuar. Dhe e dyta, ky thotë që unë thotë pretendoj që janë Partia Demokratike dhe do të marrë Partinë Demokratike. Pra në vetvete Basha nuk ka ndryshuar nga qendrimet e tij. A ka bërë gabime leadershipi dhe mund të Zoti Daci, në këto momente më lejo të marr edhe mendimin e zotit Elezi. Zoti Elezi, a është mundur të krijohet një parti opozitare brenda Partisë Demokratike apo janë pikërisht Basha dhe Berisha që nuk e lejojnë diçka të tillë? Shkurtimisht se jemi në limit të kohës, zoti Elezi. Po, patjetër. Është shumë e vështirë. Është e mundur sepse mund ta realizojnë, por është shumë e vështirë për të pasur sukses. Çështja është ta mund të ketë sukses. Degëzimi në sy të opinionit publik që në zanafill quhet lëvizje e dështuar. Edhe një është degëzimi. Nuk është se këta janë individ të cilët kanë marrë përgjegjësi të përballen me opinionin publik dhe janë persona që kanë një qëndrim parimor dhe një qëndrim dhe qëndrime politike të njohura nga opinioni publik për një farë kohë të gjatë. Si është situata? Situata është e tillë në Partinë Demokratike, që Berisha ka një pjesë të demokratëve në anën e tij, Basha ka pas një pjesë më të vogël, por këto harrojnë faktin që në terren shumica më e madhe nuk duan asnjë model. Dhe është e pamundur, nuk lejohet brenda Partisë Demokratike që ndërtosh një fraksion dhe të ndërtosh një lëvizje brenda PD-s që të përfaqësosh edhe ato që s'duan asnjë model, po duan një model të tretë. Dhe mund të ketë një bashkë, nuk po them bashkë, do më mund të ketë një bashkëtesë brenda Partisë Demokratike, edhe të fraksioneve, por duke pasur rregulla. Po ta shohësh për shembull zoti Berisha, unë nuk e di zoti Basha çfarë mund të bëj. Unë kam nga janari kam depozituar një kërkesë, por rregullat dhe për të depozituar një fraksion dhe nuk marr përgjigje. Si mund ta ndërtoj fraksionin zoti Basha brenda Partisë Demokratike? S'ka asnjë mundësi reale. Zoti Elezi. Zoti Elezi, kënaqësit ju kisha drejt për drejt në ABC News, gjithashtu kënaqësi edhe për ju zoti Daci. Faleminderit, edhe i përshëndes. Edhe ju gjithashtu.